Historia e Hajri e Mulletit, personazhi të njohur në komedinë Prefekti, u sol sot në librin më të ri të autores Fatbardha Saraçi Mulleti me titull Për ndjekja e Hajri e Mulletit. Historia trishte e kësaj nëne në periudhën e komunizmit dhe të vërtetat e pasbuluara nga institucionet përgjithse, bën që shkrimtarja Mulletit i kushtoj një libër kujtese. Ky është një libër kujtese. Është historia e zonjës Hajri e Mulletit, që qeshet në komedinë Prefekti, edhe me djali, dhe në një kohë kur kjo zonjë o majt në kampet e internimit që nga fillimi dhe deri në vdekjen e saj. Ka fillu me kampin shfarosës të Pelenës dhe ka vdek në Savër në vitin 1980, nërsa djali i saj Miranen ka dal nga kampin internimit 62 vjeç. Gjithë shqiptarët në Trojet, ku janë shqiptarë, e kanë marrë këtë komedi me vedi, e shofin, televizionet e japin, teatri dhe filmi e shfaqe, por nuk e din se që ka pësu kjo zonjë bashkë me djalin e saj. Është një diçka që shqiptarët duhet kuptojnë se ç'është e vërteta. Nuk kam bërë një libër lufte, por libër kujtese. Libri Për ndjekja e Hajri e Mulletit ka në qendër gruan e ish-prefektit Çazi Mulleti, një personazh i pazakont në historinë e qytetit të Tiranës, të cilin letërsia e realizmit socialist u rrekta denigronte përmes satirës. Përmes dokumenteve të kohës, autoria tregon se si gjatë regjimit komunist përndiqi dhe persekutoi e gjithë familja si reaksionare deri tek fëmijët e vegjël të pafajshëm.